Krye Prokurori i Prokurorisë themelore në Prizren, Syl Hoxhaj, është njëri i tronditur me vrasjen e Hekuran Morinës. Ai thotë se personalisht nuk ka pasur rastin të njohë Hekuranin, mirëpo si rast ka qenë tronditës. Rasti i vrasjes së Hekuran Morinës na ka tronditur të gjithëve. Personalisht edhe unë jam njëri i tronditur, edhe pse nuk e kam njohur, tregon Hoxhaj. Dy javë më parë, Hekuran Morina është vrar nga Bernard për Lazri. Vrasja dyshohet të ketë ndodhur për shkak të fajteve. Unë atë ditë kam dalë personalisht në vendin e ngjarjes, tregon Hoxhaj. Ne nuk do të rrim duar kryq, do të luftojmë krimin që të mos na përsëriten raste të tilla, premton ai. Vrasja pretendohet se ka ndodhur pasi që i dyshuari Bernard për Lazri pretendonte se babai tashmë i viktimës, Hekuran Morina, i kishte marrë 70.000 euro me fajde për t'i kthyer në afat prej 6 muajsh. Kjo ishte mohuar nga familjarët e Morinës. Për Lazri, pak ditë para se të kryente aktin, ishte liruar nga paraburgimi, ku kishte qëndruar afër 4 muaj. Vrasja për fajde në Prizren është ngritur si çështje edhe në kuvendin e Kosovës nga deputetët që vinë nga ky qytet.